Një 68 vjeçar ka humbur jetën ditën e djeshme pasi u përplas me makinë nga bashkëfshatari I tij. Ngjarja ndodhi rreth orës 13 së mërkurës në fshatin Bungaj të njësisë administrative Kthell, Mirdit, ndërsa dyshohet të jetë e qëllimshme. Viktima është identifikuar si shtetasi Mark Gjeta, 68 vjeç, banues në fshatin Bungaj. Ai u përplas nga automjeti tip Benz që drejtohej nga një bashkëfshatari I tij, shtetasi Mhilgega, 60 vjeç. Goditja ka qenë e fortë dhe I ka shkaktuar vdekjen e menjëhershme 68 vjeçarit Mark Gjeta. Pas kësaj ngjarjeje, policia shoqëroi në komisariat autorin e dyshuar. Sipas dëshmive të dhëna nga banorët e fshatit ku ndodhi ngjarja, autori dhe viktima kanë pasur konflikte prej më shumë se një viti. Madje ata kanë treguar për uniformat blu, se viktima bashkë me djalin e tij e kanë dhunuar pak kohë më parë 60 vjeçarin Mhill Gega. Ky I fundit dyshohet se momentin e ngjarjes ka qenë në efektin e alkoolit. Në një moment, ka marrë makinën e tij dhe ka goditur për vdekje Mark Gjetën. Ky I fundit ka qenë duke lëvizur në këmbë në një nga rrugët e fshatit dhe kur ka parë makinën duke ardhur me shpejtësi në drejtim të tij, ka tentuar të largohet, por pa ja arritur qëllimit. Nga përplasja, 68 vjeçari ka marrë plagë në kokë, çka I shkaktuan vdekjen e menjëhershme pavarësisht përpjekjeve të banorëve të zonës, të cilët I erdhën menjëherë në ndihmë. Kanë qenë këta të fundit që kanë njoftuar policinë në lidhje me ngjarjen, por mbërritja e bluve zgjati për rreth 1 orë pasi fshati Bungaj është zonë malore dhe rruga e dëmtuar. Policia bëri të mundur lokalizimin dhe kapjen e autorit që shkaktoi aksidentin e qëllimshëm pak metra larg vendit të ngjarjes. Ai është shoqëruar në komisariatin e Mirditës dhe pritet të merret në pyetje për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Policia ka marrë gjithashtu në pyetje banor të zonës dhe familjarë të viktimës dhe autorit. Dy familjet disa kohë më parë dyshohet të kenë pasur konflikt, çka ka sjellë edhe ngjarjen e rëndë. Të dyja palët kanë dhënë sqarimet përkatëse përballë uniformave blu, ndërsa trupi I viktimës është transportuar në morgun e spitalit të Mirditës, ku ju krye edhe një ekspertim mjeko-ligjor. Një banor I zonës është shprehur se e ka parë makinën duke lëvizur me shpejtësi dhe më pas ka dëgjuar zhurmë. Unë në fakt isha duke punuar te toka ime sipër rrugës. Pash një makinë që po lëviste me shpejtësi dhe më pas dëgjova zhurmë. Dola në rrugë dhe pash që kishte përplasur një person. Bashkë me persona të tjerë u munduam të japim ndihmën e parë, por ishte pa shenja jete, sepse kishte marrë goditje në kokë. Menduam që ngjarja është aksidentale dhe menjëherë njoftuam policinë, ndërkohë që as autori nuk tentoi të largohej, është shprehur banori I fshatit ku ndodhi ngjarja.